Në një koqë në Shqipëri janë dy nga personajet më të kërkuar dhe viojnë të gjukohe në munges për vrasin e komisarit Artan Cuku. Bledar Ambeli dhe Krista Qileci u arrestuan një dit më parë në Greqi për përfshirje në një përplasje me armë të ndodhur në janar në një fur buke ku plagosën 5 persona. Jambeli dhe Leci akuzohen si përositës i të vrasi së krye komisarit. Në burg vion të mbetet vetëm ekzekutori, Mikel Shalari, i cili kështë marrë përsi për që të kryen të vrasin, kundrejt një pagese prej 20.000 euros. Kjo është hera e dytë që vje në pranga në shtetin fqinjë. Në rastin e parë fituan lirin pasi dritësia greke, refuzojti ekstradonte në Shqipëri. Ata rezikojnë dënimin me burgim të përjeqëm, si porositës dhe organizator të vrasje se artan cukut, poshtë banesës në Tiran, në prill të 2017 teksa procesi në vendin ton është shëshëruar me zvaritje. Mediat greke raportojnë se shërri i cilë është registruar në afërsitë të një furre buke, ka përfshirë 7 apo 8 persona, pjesa më e madhe shqiptar dhe si pas hetimeve, shka ku i shërri të mbetet ende i pas bardhur. Policia greke ka njoftuar se gjatë operacionit në banesën e ambelit dhe lecit, u sekuestruan armë zjarri, pajisje val blokuese, bidhjet 10.000 euro dhe sendet të tjera të paliqshme.